I dashur jem, vllau jem i dashur. Kam bën me një gjë, se ka thënë Allahu Zelal në Kur'an, gjëra nuk u zon ti në mizoj. Wa ma taf'alu min khairin, çka do sa do që të jetë e vogël ti me hajr. Allahu është i njohur dhe e din ata. Sa do që është e vogël e hajr që e bën. Ka Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam u paraqitën kret vetë ato mbikëta. Këtë punët e mira dhe të shia që i bëjnë me tjerë, më në paraqitë. Thotë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe e bosh, në mesin e veprave të mira të vetit tëmë, e cila peshon të rronë ditën e gjykimit, ma dje e pasë e si, në tonë në të mira të gjenetit. Thu ti se pare qëfar vepre do kalzojë të të qive? Thotë e shpëtër botën e arshme, ma dje edhe në tonë të në të mira të gjenetit, pra kishtë e në gjenet? Thotë se vepë po bon, një penges që e largojë nga rruga që i shqetson të tjetë. Punë e vogël, punë e vogël, ama e kipon të të katër të në mëra. Këtë raportin që dhash me këto jashtë, një penges në rrugë, një vëgjur e një drunë, një munë, një gurë, një shkrim, duke që ka shkrim një shkrim të ndyt, një fjallë të ndyt e ka shkrim, ti se në shepa ta, mos e vetë që ndroje në munë, fshinje, largoje, ndoshur jenë, ta di se Allahu u gjelalë, që ta mund të bëje sebe për shpëtimin ta në shpëtimin. Edhe e kundër të atët, kër i pojtë vebër të qia, u habitë në një vebër, e cila përshon të ronë ditë në gjikimit, dhe të pasi si njeri ju, ka hi në një burloku mbrekën në qani, edhe atë burloku nuk e ka largu kër e ka pa, edhe e ka një mbrekën në qani. Edhe që kjo ishte vebër e keqë e këtë stru. Ato që të i mirëmojnë qani atë shumë mirë e ti, sa pojë gjindet në për qani, sa burloku gjindet në për qani, ato nuk kanë rambi qilë, nga i leo ato. Një nga vepra të këqija që e përmej Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam është jo të kujdesesh për të bën kundërtën e një llosh shtëpinë Allahu te. Dhurove të dëgjon tash nuk duhet të harroj. Ma që thot i dashur jot Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam një peçë ai ti kjer, një dru. Dhe nga e dru ha të tjerë, të merr ti kush edhe e të punë një pe me han. Ti an ke ti pa as hiç. Te Allahu u xhelal ditën e gjykimit ashtu si Jezusi sallallahu alaihi Ma kjerë thonë, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse është mbrenda në tokë, edhe nuk ka vjedhë, ka një dikush ka vjedhë, beneqetin tanë ka vjedhë. Këti i regjistrohet hajni, hajdutlëk, a këti qjerit i regjistrohet sadakat i të regjikimit. Qire? A ti pari që ka i pale i regjistrohet hajni, hajdutlëk, a ma këti dytit, ki që e ka vjedhë, kur në arën e dhe, këti, a një qa ka maraj, ka nervozon, ka mërzit, kushini, kushma vjetë, në eshes, së fitova pare, ma unë për rëzit, jo, më së mërzit. Se Allah u gjelale ka njështu sa da ka, dhe te ka konë botën ashtë. Tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ku do të rikjallu me gjithë të dalë para Allah u ditën e gjikimit, tha Allah u gjelale ka për fojnë juve për në njësus, edhe pa për këthys. Drejt për drejt, Allah u gjelale dhe të të komunikojnë. Do të dhose shikoni me të tjatë, nuk do të shojnë ku gjë tjetër, përveç se të mirat e të njohë që i ka përcjell në herë në herët. Pa vepër të mirë a mejre që i ka bo, dhe i ka përcjell në herët. To se këmë e ka në e majtë, do të këmë e ka në e majtë, nuk do të shojnë ku gjë tjetër, përveç se të mirat e të njohë që i ka gjë në herët në herët. Po se shi i përbara. Po të mame Mustafa se se në të shikoj një dhe përbara, dhe shojnë zjarë në gjendinë. Dhe të sprikohë, në mbrojë se zarmi shumë i rati që e njëri, ta Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, atëherë, mbrojë një nga zjarmi që e njëri, qofte dhe me një gjysëm hurme. Një gjysëm hurme, ndihme kipo, gjysëm, për në atë kohë, unë sëmë të kam me një gjysëm pashligjoni, me një gjysëm biberi, me një gjysëm spec, me një gjysëm lakër, me një gjysëm diqka fejnë të cilën e hanë verime ti, me një gjysëm fbijën të plakin pëzoje, nënën pëzoje, halën tezën pëzoje, jepja, dhuroja, vëllahi, edhe që ajo të apena me njësën selen, mbrojnë edhe me që atëm të zërën me qeni. Vëllahi, nëse nuk kini, atër e të mbrojnë i nga zërën me qeni, qopë një fjallë të mirë. Ska për gjonë, a më fjallë një një mëshme e posë. Jo fjallë një keqe, jo a që nuk e ti të folish, jo atë pavërtetën që dhe në për jetës sociale apo në internet, ta për hapi shtetë që s'ki e kur një farë argumenti. Jo, mbrojnë në zjallë një qenimit, që
se ka Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tot Allahu Xhelal, atë fjalë që e thot për dikant që nuk është vërtet, një fjalë të keqe, Allahu bën dushmani jot. Subhanallah. Allahu bën aliku jot. Andaj, nëse s'punësh në formë tjetër, ai fjalë mirë, mund ta shfrytëzosh kohën për hajër. Të ndërruar vëllezër, nuk do e zgjas. Mesazhi i kësaj jave ishte koha që në Allah zërën e ka dhe neve hindi, ajo a jeta, a shumë i shkut. Nëse jetë të dita kompletosh me iman të plot, pra si shka më në fillim, me zemër të mirë, me dije për një të javërimet, ma avërimet tona përdiqme, edhe me moral në sjedhën të mirë, na jemi nga grupi atyre të cilët janë të shpëtuar. Ku do që Allah zërën ka taktu me lartë të ardekës me në shpirtin, na kërë me dalë të busqeshën bërë të nashë. Por asnjëherë mos ta bëjmë dalimin të themi, hajt se ka vakt. Vakti nuk ka ndërë të tonë, vakti janë ndërë të vakt. Por më lasërit një gjarje, dy shokë të ngush, të ri, tu t'i kishin dy dyqanë afër njëri qetit, njën ishte zdrukshtar, punon të në drumë, njërë ishte roba qeps. Ama këti roba qepsit, Allah të lëllë që zbut zemër. Kër që zbut zemër ti, insiston të më shumë mas i badetit, thyrte e zonin drejtës, e pëshetit të qonë në shikë e falë këtë qami. Ose nëse se kishtë arë mundësi, e falë të ati. Ama nuk e mundon të mos të ike, vitë Ramazan, në zeptimar, nuk e leon të mi, pra ishte përkushtu fejes. Ki qetri, pak më i lasdruar, një ditë kërë e po që për e pëshetit të qonin edhe për shpikon për me shkua mushteria, i tha për të presë e papritë për parësit apo namazi, kërë janë tha të fjarë ke e ndalit dhe ta, po vlaj me dashë, shka panti? Si i beklati që është në djetë, shka dhe djetë, alo i ri, ka da me fito e në resht një shpije, regulloti qka e, pas e kje e va për krejt, më s'ka i jeti, si në me i konë 7 djetë, 8 djetë atë dhe e pra të tu. Filloj me i folë, pa, ki nuk ja këthej me fitë, sepse muslimoni as njëherë, vlaj moj me, një njëri që anë musliman nga koje e ti, fjarë, e ranë, e ti, konfetu, se vallaj, asë e nuk e. A që a i më ti? Ti tha, a ka që ta fali në mëllë, dhe ta pasaj për i mëllë, dhe ka këte prapë të mirë. Shkoj e fali në mëllë, edhe mos të takua ti, të nese me të rrëshën të më pak në dhunej, së ora, në mëllë, dhe, e po një grumbu njërës e shte këshia, dhe kësë druktori ishin grumbullu. E ishë mbërë dhe rrëtë atyje dhe ti ka afru që ka pas të bon, a ka në kati qka, a pas të ndjerë di qka, jo afru afur, edhe ti të folë me zvejt, atë që ishë prezent atë ditë, ave gjinoj, i rive ishte, dhe si shkoj barë është një rive ishte, kur e të gjithë këtë qarë, u këthi brava dhe të në suhona, i rive në konë, i rive në konë, ama në rjetë e vici, koha nuk ka ndorën teme për tonë. A i ria prak, kur do në tërëmjekët i veç Allahu Buzela. E pasi që në nuk e di, në duhet të mërëtësit kriterit të timi pregaditë të mund të akumë Allahu Buzela. Inshallah Allahu Buzela gjithë dheve në përmësëm. Inshallah Allahu Buzela në rukën e drejtë në mësëm. Inshallah bazion për i gjenemi në mbrojë. Inshallah gjenëtë në firdojës i në simë në eba. Inshallah në mundëson jetë me gashë për veriqet. Dhe inshallah në fund të ndonë në kjobot, të ndonë në shahadet të ke thonë, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. ألا إن أحسن كلام وبلغ النظام كلام الله يهدي القائل عزيز الأقدام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام.